Para se të lani rrobat, vendosni një gjethe dafine në lavatriçe dhe do befasoheni. Mjafton të vendosni disa gjethe dafine në lavatriçe për të vënë re një efekt të mahnitshëm të rrobave tuaja. Kemi treguar shumë herë për truket që lehtësojnë jetën e përditshme. Shumica nuk janë të panjohura, duke pasur parasysh se shumë prej tyre mund të përdoreshin edhe nga nënat dhe gjyshet tona më parë. Një e tillë është edhe shtimi i një gjethe dafine gjatë larjes së rrobave. Me siguri nuk keni dëgjuar ndonjëherë të vendosni gjethe të dafinës në lavatriçe, por ky truk shërben për të ruajtur ngjyrën e rrobave. Gjethet e dafinës mund t'i vendosni direkt në lavatriçe. Gjethja e dafinës nuk është e vetmja erzë që funksionon mirë për këtë gjë. Piperi gjithashtu bën një punë shumë të mirë për rrobat në lavatriçe. Është një mënyrë e vjetër natyrale dhe është një domosdoshmëri në rutinën e çdo amvise me përvojë. Përdoret si pluhur për rrobat e bardha, ashtu edhe për ato me ngjyra për t'i kthyer gjithashtu edhe gjallërinë dhe ngjyrën e tyre.